fëmija i parë që ka ardhur në jetë më njëherë pas shpalljes së pavarësisë së Kosovës në 17 shkurt të vitit 2008. Ashtu edhe si vendi i saj lindjes, pavarësia mbush në vjeç. Kundërlusha ka rëmbyrë famën e menjëhershme dhe shihet si simbol i shpresës dhe prosperitetit për familjen Sopi, e cila gjatë luftës së viteve 98-99 humbi shumë anëtarë të saj. Në ditë para festës së madhe së shqiptarëve, kryeministri Ashim Thaçi vizitoi pavarësinë për t'i dhënë dhuratën e ditë lindjes. Kryeministri, veç të tjerash, ka premtuar një jetë më të mirë për të gjithë kosovarët. Është pjesë e Fondit Monetar Ndërkombëtar të Bankës Botërore me më tepër njohje, me më tepër zhvillim ekonomik, me rritje të mirëqenies sociale, me tepër progres dhe më afër NATO-s dhe Bashkimit Evropian. Paradigjitë dhe mosbesimi ndaj serbët nga kosovarët, por ajri i pastër në rezortin turistike Brezovica arrin të zbusë tensionet. Në këtë rezort, shqiptarë dhe serb arrin të bëjnë ski së bashku e të shijojnë momente relaksi, duke lënë mënjan ndasit mes tyre. Po, ashtu është, po une përvesë nuk di, me politikë nuk mirë na, kështu që për mu jonë këtë njëtë. Se di më fort mirë, shak e më vujtë, pëjtëne, e këtu besoj që sport, edhe nuk mirë me politikë, po vim vetëm për skemë.